Mën me thonë dikush sot ka qenë sprokonice e ka kesh përdore dhe u ikë pi atuhi. Nuk është e vërtet. Hajde këqyre ti qëfar gjerash bohen në burgin e sprokonicës në tip të hapër. Ka zaja benzina, ka provokime që unë personalisht, mu qito provokime zaja benzina më ka shti me ikë pi ati burgi me datën 5 ose 6 në sabë. Nuk është normale unë e mi mojtë 23 vjetë burgë. 15 vjeçari më rënë burg, 14 vjeçari jam sëd, e me orën vikëqyrësi që ka qenë në radhët e Serbis, oficer, kur ka qenë po shteti Serbis, oficer u konë, e me më thamu qupi i gjumi 9 ora, e qupi i gjumi 11 ora, e qupi i gjumi 18, në ora 18. Nuk është në regullë, pëse me më quaj për i gjumi, pëse me më zaja botoj mu ato, atëherë bëhet letër rështimi ato, këtë bëhet pletë rështimi, bikëqyrë si vjen edhe i nëmëran bërgosit zyrtarisht, po jo me qitë provokime në nëstop mi provokut bërgosnit. Nuk është në regullë, që të mu më kanë shti, me morë një vendim edhe me dalë përkosisht në liri. Unë jam i sigurt që pjesën e mbetur edhe pse nuk pajtohna me ki drejtësi. Kam u këthy edhe me mojtë. Kur? E dijo në kur? Kur e shoh që ka ligj, ka rend, edhe pjeken të gjitha kushtet që janë me mojtë burgin. Lidhur me këtë rast ka pasur edhe një